janë dhjetra figura grash qëndrëstare, që të imponojnë respekt me qëndrimin edhe veprimtarinë e tyre kundër diktaturës, kundër ndrydhjes së personalitetit, tjetërsimit dhe bjerjes së vlerave shpirtërore, gra që luftuan deri në frymën e fundit për lirinë e tyre. Gra që nuk u stepën, pavarësisht torturave, provokimeve dhe kurtheve të sigurimit të shtetit. Një prej tyre ishte Tefta Tasi, një qëndrestare pa epur, një grua që nuk pranoi ta ulte kokën kur, e që mbrojti me thonjë mendimin e saj edhe në vitet më të errëta të regjimit komunist. Tefta Tasi lindi në Athinë në vitin 1933, ndërsa familja e saj jetonte në emigrim. Ishte vajza e parlamentarit Koço Tasi, një intelektual dhe politikan i ekuilibruar dhe patriot. Do të shkelte për herë të parë në Shqipëri në vitin 1941, kur ishte 8 vjeçe, e kur jati u angazhua si guvernator në Kosovë gjatë të qeverisë Mustafa Krujës. Fundi i luftës do të gjente me njerë pasekurave pasi komunistët e arestojnë që në orët e para të pushtetit dhe nxjerrin në bankën e të akuzuarve, së bashku me të vëllan në gjyqin special mbajtur në mars 1945 në Kinema Kosova, që më vonë u quajt Teatri Kombëtar. Arestimin e Teatit dhe xhaxhait Akile, Tefta, fëmi, do të përjetonte si çdo e mitur që humbet befas figurën atërore. Në burg, vetë shtatit, dërgohet një vit më vonë edhe vëllai i madh, Napoleoni, e fill pas burgosis së tij. Në vitin 1947, Tefta, ende fëmi 14 vjeçe, vihet nën presionet ekstreme të sigurimit të shtetit për ta bërë bashkëpunëtore. Por Tefta ishte kurelart dhe e prerë, s'mund t'i shërbente kursesi së keqes. Tefta ishte tip original shumë, nuk i trembej shiri. E qysh në gjimnaz, ishte elementi më turbulus i klasës. Edhe je kishin vënë emrin në rreth të kujs kish atere. Pra ndaj ndodhi dhe ajo që deshën ta rekrutonin për shpione. Dhe me thënë, duhet të japsh një loj preteksi. Po, natyre e saj nuk mund të frenoj një njeri që është energik, gjallë, që e thot fjallën, nuk mund ta më poshtë këta. E këshu i fati saj ju gjukua qëshatere, që ishte shumë e lirë. E gjithë jetë e saj do të kalonte në një survejim të jashtëzakonshëm dhe biografia e saj do të nxijej sa herë kalonte nga një dosje në një tjetër. Në dosjen e saj hetimore për Tefta Tasin shkruhet kjo biografi, ku ndër të tjera thuhet: mbas shlirimit, familje e saj shprekur nga reformat e pushtetit popullor si familje e pasur që ka qenë. I ati i saj, Koço, dënohet në vitin 1945 me 20 vjet heqelirie për krimet e kryera gjatë luftës nacionale të shlirimtare, dhe në vitin 1965 lirohet nga burgu dhe më vonë vdiq. Në vitin 1948, i vëllai i Teftës, Napoleon Tasi, dënohet me 8 vjet heqelirie për veprimtari armisore. Daju i Teftës, Mark Dindi, është dënuar me 10 vjet heqelirie për veprimtari armisore. Xhaxhai i saj, Akile Tasi, është dënuar me 10 vjet për veprimtari armisore. Po kështu, ka të dënuar për veprimtari armisore për tendencë aratisje dhe dy djem të dajës. Pas gjimnazit, Tefta Tasi tenton të kryej edhe shkollën e lartë për gjuhë letërsi, por ëndrat do t'i pritëshin në mes. Do t'i ndërprisin me dhunë studimet, duke cilësuar si të padëshirueshme në shkollë. Në vitin 1957, Tefta, bashkë me të ëmën, Aleksandrën, dëbohen nga Tirana dhe i detyrojnë të jetojnë në Shkodër, duke ndarë kështu familjen në dy pjesë. Internimi që ju dha gjithë familjes, në vitin 1975, në Grabian të Lushnjës, do të shënon të një epokë të re shumë munduese, sidomos për Teftën, së cilës do t'i bënin demaskim publik deri në gjuajtje me gurë, e mëtej do t'a arestonin edhe burgosnin.
në një ambient fshatar, ka rëndësi që ti t'i jesh i begenisur, t'i jesh i afrushëm. Tefta ishte afrushëm, e afrushme si njerëzisht, po nuk ishte afrushme në mënyrë të kokullur, si që donë të regjimi. Dhe me thënë, që të pranon të heshtë të zishe, e po këshu shalli, këshu neve jemi të deklasuar, këshu. Ato gjera nuk i ashtë përfilte. Kërkonte të drejtën e vetë dhe prandaj vintin si reagim nga ata një sjellje dukshëm e pa drejtë. Nuk i jepnin mallë në dyqanin e ushqimit, sepse i jepnin atyre vajzave që ishin mbas teftës edhe atë e lini pa furnizim. Po tefta nuk reagonte, ikën të pa fjallë. Edhe kjo nuk u pëlqente. Doni që të bënte një loj zhurmë atje, një loj grindje, në mënyrë të kishin sebepe për zhvillime të mëtejshme. Ajo, heshte dhe ikëte. I këshu që u desh të fabrikonin një pretekst. Edhe hapën fjallin që kur kishte thënë që këto mollë, këto janë si janë asë për dera. Gje që në gjyqë, përsa që po e shpejtojnë, në gjyqë ja bënë këtë akuzë, dhe tha, po si është e mundur njeriu të doj, të mos e doj një mallë edhe të ashaj? Nuk i pëlqen ikën, pse të ashaj? Në dosjen e timore shënohet në detaje se më 15 tetor 1979, Tefta Tasi demaskohet për veprimtari armiqësore në sektorin e Grabianit, ku kishte mbajtur qëndrim të hapur armiqësor. Për demaskimin e Teftës, u bën mbi 10 diskutime dhe ju arrit qëllimit për ngritjen e opinionit, për mprehjen e vigjilencës dhe për forcimin e mëtejshëm të unitetit në gjirin e popullit dhe të partisë. Gjatë diskutimeve pati Duart Rokitje për partinë dhe shokun në Enver, ndërsa Tefta Tasi, Lek Tasi, Qazim Kuqa dhe Ylli Tasi nuk Duart Rokitën dhe nuk ungritën në këmbë. Kur u pyet Tefta pse nuk Duart Roket për shokun në Enver dhe për partinë e punës, ajo tha, unë nuk dua të Duart Rokas për partinë dhe për shokun Enver Hoxha dhe në moment u nisë për të ikur nga sala duke thënë se këto janë gënjeshtra. U bëhet demaskimi saj. Në thamë, qoni kalamat, që këshim dadhë me kalamat, qoni në shpi, edhe ajde një përmledhje. Edhe vajtëm, unë, Ylli, grua e Yllit që ishte internuar, edhe Tefta. Edhe u ullëm atje në reshtat e parë. Doli sekretari partisi ardhë nga Lushja, autoritetet e sektorit, edhe filluan. Tashti do të bëjmë demaskimin politik të Tefta Tasit. Fjalet më të fyse, i thanë, që askush nuk i doronë. Dhe thënë, ata në provokuan me ato fyre që i bënë Teftës, edhe si femre, që ne të ullnim kokën, të frikësuar, si shëndodhë shumë shpesh ndodhë të kjo, që para fuqis shtypse të shtetit, thote po aman, nuk kam kim më shirë. Ne reaguam duke mos Duart Rokitur në kohën kur ata herë pasere në mënyrë ritmike brohorisin për shokun e mberë. Neve këtu edhe Tefta atje nuk i lëvizëm Duart.
Atëre u tërbuan fare, këta qënë kanë dhe arogante, këtë, trima, edhe filluan me gurët. Leka, vëllai i Teftës, rrëfen në detaje këtë fushat po shtruese të gjuetjeve me gurë, si në skenat makabre të mesjetës. Me të mbaruar ndesh, ajo mbledhja, në shtynin, në mrapa, dhe sa dolë me rëshira tjetaj, gurët, vajtëm të plagoshu në shtëpi, yli më keq këtu, ju këthyje atyre, ata me njerë zbrapsën. Ne maj mend shkenën të mamë, mori gurë nga toka dhe ikëm në shtëpi, edhe atje filloj bombardim me gurë. Në thyën të gjithë gjamat, ne mblodhëm fëmijët prapa derës, mbrojtëm edhe televizorin se atë kishim me kimet, edhe mbajti dy ditë bombardimi. Kalamajt vinin, ishnin gurë, iknin. Do me thënë, ishte një gjetë demonstrative që këta janë armiqë. Edhe ditën e tretë erdi operativi edhe bashkë me ne shkuam në zyrën e këshillit. Edhe Teftën e quan nga zyrën e këshillit, neve me operativin me një zyrë tjetër. Edhe ai na tha, Teftën e arrestua. Atje ishte hetuesi në zyrën e këshillit. Një moment shumë i vështirë. Teftën e kishim motorin e shtëpisë, motorin moral, si të them. Ajo na mbante me shpresë, mbante maman, e ndimonte, blinte për neve në dyqan, do të thënë na shkatroi. Duhet të vështronim veten tonë edhe Teftën në burg tash. Dy ditë pas demaskimit më 17 tetor 1979, Tefta Tasi do të arrestohej. Në kujtimet e tij, Lek Tasi e përshkruan kështu arrestimin e së motrës. Kur e ndan nga ne, ditën e arrestimit, e quan në zyrën e këshillit. Aty, hetuesi, Skënder Koriku, i tha, në emër të popullit i arrestuar, dhe i vun hekurat, e quan në zyrën e hetuesit dhe pas pak minutash hyn kryetari i degës, i cili e quajti armike. Me qënë sa jo e kundështoi, a i doli, porositi ta ke shtrejtoni dhe u largua. Urdrat për të tashmë ishin dhënë. U izolua në Birutës, ishte e izoluar me drasa, pa dyshek. Kishte tri batanie të konsumuara, të tejdukshme dhe tërë pluhur. Një rën e palosi në katrësh për të ushtrirë, me dy të tjerat umbulua. Pyetjet filluan në 10 ditë pas arrestimit. Hetimin e bënte Zamir Stefani, si hyrje për prezantim, se që mendonte për arrestimin Tefta kishte thënë, mendova se me erdi radha, e kishit të zënë me radhë. Fajet që si kam, ju do gjeni vetë për të më dënuar, dhe vendimi do të vijë nga ministria. Akuzat qenë kreqë që sharake, e bënin fajtore se kishte sharë mollët e dyqanit, që gjoja s'qenë as për dera e shpifje të tila. Tefta i kundështoj, përse të shaja mallin kur mërzia në vinte nga njerëzit? Në përgjësi, të gjitha akuzat ishin që sharake ajsa Tefta u tal edhe me hetuesin, duke i thënë, si nuk gjetët diçka serioze, por mollë e gorica. Akuzat tjetër, i ke thënë donikës se je pa knaqur dhe se s'ke parë një ditë të bardhë që kur kanë ardhur komunistët. Akuza e katërt kishte të bënte me fjalën që i kishte thënë përgjesit, e kam përnder internimin. Shumë shpejt u bëdhe gjyqi, pas së cilit u dënua për 8 vite, e nga këto 8 vite bëri vetëm 3. Rruga
nga 40 km deri në burgun e Kosovës. Mamaja plak kishte 4 fëmijë, se ne të katër duhet të shkonim në punë. Do të thënë kemi kaluar 3 vjet të tmerrshme, sepse teftën e dënuan për 8 vjet, por erdhi amnistia më 82-shin edhe doli. Burgu, një ndryshe si reparti numër 318 dhe ishte hapur fillimisht në vitin 1966 në Kuçovë, ku punonin fillimisht rreth 120 gra, kryesisht në bujqësi. Kampi u zhvendos në vitin 1976 në Kosovë të Elbasanit, ku u dërgua edhe teftatasi, e dënuar me 8 vjet heqelirie për agitacion e propagandë. Tefta në kampin e Kosovës u rrezikua 3 herë. E kam shënuar atje që e pishkoi në përka. Edhe aty kemi parë humanizmin e pavarësisht nga rojë ose jo, e morën me vrap në i thithi helmin e jo infermierja, e cila më vonë vdikë me ato të baldushkët, minja, edhe ja shtërgoj në dy vande që të mos depërton të helmi, edhe pastaj e morën në kamion edhe quen në shpitalin e Belçit. Edhe i polici i delte shifte, je mirë apo jo. Në Belç, ne ti një dy ditë, pastaj i kaloi ajo. Njëherë tjetër i ra një gurë nga taracat që bënin, edhe tefta humbi ekuilibrin edhe u rëzua, por nuk vrau kokën, sepse atje u ndodh një hapësirë. Si që mi të regonte ato ditë e para të lirimit saj. E kështu që me rrezikun e tretë që kishte ndodhur më parë, që në hetuesi i kishte rënë tensioni 7 nga mungesa e ushqimit, nuk lejonin gjëra të kripura, vetëm gjëra të ëmbla. Edhe trupi ka nevojë për gjithfarë ushqimi. E kështu që i ra tensioni, u shtrëngua fyti, rrezikti të kapërcente gjuhën. Këto ishin 3 rrezikët e teftës. Rënje tensionit, që atë qysh atëre e lejuan të rinë të shtrirë, se gjithë 100 ditët që ka bërë hetuesi, më përjashtim nga çdo deg e Shqipërisë, ku të hetuarat mund të rinin shtrirë ditën, rregulli i degës lushins ishte të rinje më këmë. Kjo të këpushte. Të rish në këmë palë vizhur është më e vështira. Në burgun e Kosovës, jeta ishte më e vështirë nga që mund të kishte imaginuar tefta. Burgu kishte mbledhur në një vend të burgosur a politike dhe ordinere bashkë, qka ishte bërshkas për përballit të shpeshta të dhunshme. Në kam pastaj, kur baroj gjyki edhe qua në kam, e dënuan 8 vjetë, ishte shumë e dobet, por me ushqimin që i qonë të ylli vazhdimisht, e mori veten edhe filloj dhe të përbaloj dhe punën. Punon të pa hile edhe me i fjallë rezistoj. Të tjera probleme dollën atje, sepse kishte tipat të ndryshëm, kishte provokojnëse, kishte
vajza ordinere që ishin dënuar edhe duke qenë bashkë politikanë dhe ordinere, mund të kishte përzierje të rrezikshme, siç ndodhi një herë kur Tefta kishte poroshitur siç origjinale siç ishte, poroshiti një kazm në shtëpi, edhe ylli e bëri në oficinë. Edhe ja çoi. E pëlqenin atë kazm dhe ja rëmbeu një, ja mori, duhet të them, fsheu rëzin. Edhe kur e kërkoi Tefta, ajo ordineri i dha një grush në fityr. Në kujtimet që ka lënë i vëllai saj, Lektasi, kujtime që janë botuar pas rënjës së diktaturës, në librin Grabiani Rëskodrave, rrëfen edhe shumë aspekte nga jeta e saj në burg dhe regjimi i vështirësive ekstreme atje. Dimër e behar, zimi bëhen orën 5 të mëngjesit, të dielave në 6. Vishnin rrobat e punës, rregullonin shtratin, merrnin ushqimin e përgatitur në dark me sheqer e gjizë, i fusnin në trast dhe bënin rreshtimin e të 4 brigadave, bëhen numërimi dhe nisëshin orën 6. Ishte Fatimath që kishte një shoqe ndër ato që rinin në kamp, sepse kur vije nga puna, gjeje një kovë ujë të ngrohur nga dielli. Në dhomat e gjumit, krevatet nga ana e dritareve ishin të rreshtuara si kunjat e krohërit, kurse në murin kundrual ishin gjatazi në resht të pandërprerë. Ato ishin të hekurta dhe të dyfishta, poshtë e lartë. Tefta u caktua në krevatin lartë. Ushqimi në kamp për ata që binin nga Biruca duke i mirë, por bëhej i mërzitshëm. Të gjitha gjellët ishin në formë supe pa yndyrë. Një muaj në vit kishte vetëm makarona, mëngjes e drekë. Darka ishte gjithmonë çaj. Ato që punonin në parim duhet të hanin mish 2 herë në javë, por kjo nuk ndodhte asnjëherë. Mishi zihej, por nuk shpërndahej. Ordineret e guzhinës, pjesët më të mira e kalonin shoqeve të partisë, që i përkisnin seksionit të vjedhjes dhe të vrasjes. Funksiononin dy kazan, njëri për punëtorët e tjetri për të papunat. Kazani të dytave ishte fare ujë, prandaj ato gra që s'kishin ndihmë nga familja degradoheshin automatikisht. Skamja në kamp arriti ekstrem. Leka e ka të freskët në memorie momentin amnistisë së vitit 1982, pre së cilës përfitoi edhe Tefta. Në televizion pam amnistin. Edhe pastaj thamë që kjo është një mosh politike e nderit për të ullur tensionet, që ishte dhe ishë mure, këllën. Edhe e dinim që Tefta të odhite, përse në e lajmëruan që po vjen me një taksi. Nuk më kujtohet mire, po Tefta zbriti nga taksia, besa du me andej, edhe e emta, halla e saj, morën rrugën e tyre, Tefta e erdhi këtej, përqafoi maman, edhe u futën mbrana, ishte e thinjur, e ligur, që kishim parë në atë formë, po syti kishte pish, edhe ushtruam edhe thamë, iku dhe kjo faqe e erët e familjes sonë. Ta shi vështrojmë për para. Kalamajtë i gëzoshin, i kishte lënë fare të vegjil. Ta shi një pjesët të pritjes Teftës, shi ata fotografët që marrin flashe, e kishin kalamajt. Momente që nuk harohen. Në vitin 1982, fal një amnistie, Tefta Tasi del fatmirësisht nga burgu, pasi kishte vuajtur për 3 vite radhazi. Ajo u kthye sërish tek familja internuar në Grabian, ku kaloi në internim ende edhe disa vite të tjera. Vetëm në fund të regjimit, ajo mundi të vendosej në Shkodër së bashku me të ëmën
dhe si qërfen Leka vijoj jetën si kur të mos kishtë ndodhur asgjë. Ajo nuk e ndryshoj asnjëherë natyren e saj duke vijuar me qëndrimit e saj të hapura kritike kundër regjimit derisa diktatura ra. Si që dëshmojnë dosjet e saj të mbajtura nga sigurimi shtetit, Teftatasi ishte mbajtur nën përgjime deri më 11 qershor 1991. Ajo arriti ta tregonte deri në fund dinjitetin e saj përball autoritarizmit. Me të kaluar ajo faza e parë që unë fillova të shkruaj një kujtimet e saj, mamaja me Teftën u vesh mirë edhe u nisëm për në Shkodër ku kishim vllan. Edhe gjithë ata të popullësia që na donte u gëzuan. Kishin edhe disa që thoshin, ba, nuk del Tefta nga burgu. Hapën sytë atë mesë. Psikologjia e vendit të vogël që merret me fashetherën, me rivalitetet kota. Thank you.